Të shpendëve në Tiranë, ndërmarrje e parë specializuar për vezë e për mish pule. Këtu prodhimi është plotësisht i industrializuar. Në rritin industrialit shpendëve, punëtorët dhe specialistët përvetësojnë dhe zbatojnë në mënyrë kryuse disa nga realizimet më të mirat shkencës dhe praktikës zootehnike të arritura në botë në 10 vjeçarët e fundit. Puna për përmirësimin e racave përbën një halk vendimtare dhe arrijet në përmjet seleksionimit dhe hibridizimit. Trupi i shpendëve destinuara për mish dallohet për madhësinë e tij në krahasim me ato të shpendëve destinuara për prodhimtari të lartë vezësh. Këta janë prindrit, prej cilëve merren vezë me cilësi të lartë biologjike që çelin zogj të shëndosh për mish apo vezë. Para shtrimit në inkubator, vezët zgjidhen që të jenë të freskëta, të pastërta nga ndotjet dhe smundjet, pa plasaritje, në forma të rregullta dhe seleksionohen në mënyrë automatike, sipas peshës. Vezët e vlefshme radhiten në sirtar të posaçëm për t'u disinfektuar para se të futen në inkubator. Inkubatori përfaqëson një kloshkë gjigande. Ai është ndërtuar duke u mbështetur në njohjen e ulësishme të instinkteve dhe të ligjeve biologjike të çeljes. Në mënyrë automatike, ruhet regjimi i temperaturës, lagështirës, ajrimit, rrotullohen vezët duke respektuar me saksi natyrën, vetëm me ndryshim. Ndërsa një kloshkë çel vetëm disa vezë, inkubatori 10 tramira në një kohë. Kalojnë 21 ditë, para se zogj të hedhin vështrimin e tyre kureshtar mbi botën plot dritë që i rrethon, duke lëshuar thirrjet e gëzuara të jetës. E që nga qasti i lindjes, ata i pret një jetë krejtësisht e organizuar dhe plot për kujdesje. Me njerë vendosën në dhomën e tharjes, lagështira i dëmton krijesat e brishta. Kjo është linje e zogjve të destinuara për vezë. Këtu ndajnë meshkujt nga femrat me i saksi prej 93%. Meshkujt eliminohen sa po lindin, mbasi do t'ishte anti-ekonomike rritje e tyre. Zogjt janë delikat dhe të prekshëm lehtë nga smundjet. Vaksinimi i mbron nga infeksionet. Ndodhemi në sektorin tjetër të ndërmarrjes, në atë të prodhimit mishit në vaqar. Këtu sillen zogjt e sapo dalë nga inkubatori, që mban lokale të ndryshme, sipas moshës, derisa arrin peshën e përshtatshme për të nxjerrë në treg. Ndërtesa e madhe e përbashkët para çdo cikli prodhimi, riparohet dhe i nënshtrohet përpunimit higjienosanitar. Nëpërmjet instalimeve, sigurohet në përputhje me kërkesat e shkencës, sasia e nevojshme e ushqimit, uji i freskët, ndriçimi dhe ventilimi i përshtatshëm.
janë pikrisht këto kushte e veçanërisht vëmendja e pandërprerë rritësve në çdo orë të ditës e natës që në një ambient kaq të populluar nuk ndodhin epidemira dhe numri i ngordjeve është paksuar në maksimum. Duke njohur thellë sëmundjet e ndryshme, përdoren metoda të reja në mbrojtje të shpendëve. Metoda e re e vaksinimit me aerozol eviton injeksionet. Kjo metode, cila ka dhënë rezultate të kënaqshme, jo vetëm që është më e përshtatshme, por edhe më ekonomike. Avantajet e mëdha që përmbajnë racat hibride bëjnë që një zog pule në këtë sistem brënda 10 javësh të 40 fishoj peshën e ti filestare, kurse një vich për të njëtën periud vetëm e 2 fishon, dërkusi që shquat për rritje të shpejt e 12-13 fishon, ndërsa zogjve të racave zakonshme u duhet 6-7 muaj për të arriturat peshë. Veç kësaj, zogjve hibrid për të realizuar 1 kg shtes pesh u duhet 2-3 herë më pak ushqimi koncentruar se zogjve të zakonshëm. Zogjt e vegjël, kur i sjellin këtu 24 orë pas lindjes, nuk peshojnë veç se 40 gram secili, prandaj lokali duket tepër i madh dhe i boltshëm për to. Por tani, pas më shumë se 2 muajsh, ato nuk mund të lëvizin pa u ndeshur dhe grindur me njëra tjetrën. Dhe kështu pa ndërprerje, zhvillohet cikli i prodhimit të mishit. Vetëm ndërmarrja e shpendëve në Tiranë furnizon tregun me 12.000 kuintal mish në vit. Punojësit e këtij sektori të nisur nga qëllimi i lartë për kontribuar dhe ata në përmirësimin e vazhdueshëm të mirëqenies masave, luftojnë që të rrisin sasinë dhe cilësinë e këtij lloji mishi që preferohet për shijen, e vlerat e mëdha ushqyese dhe dietetike. Jemi në sektorin e tretë të ndërmarrjes në Laprak, që është një uzinë vërtet e prodhimit të vezëve për treg, e përbërë prej një numri të madh lokalesh. Kur të rriten këta zogj, do të zëvendësojnë pulat e vjetra të prodhimit të vezëve. Në sistemin industrial, pulat hibride bëhen të afta për të pjellur vezë në moshën 5 muajshe, kurse racat e zakonshme vetëm pasi mbushin 7 muaj. Intensifikimi i rritjes dhe i prodhimit është fruti përpjekjeve të kolektivit për zbatimin me forcat e veta të sukseseve të shkencës së përparuar moderne dhe gjetjes së rrugëve të reja, duke thelluar revolucionin tekniko-shkencor. Suksese janë arritur në përpjekjet për gjetjen e metodave sa më racionale në ushqimin e shpendëve, në përshtatje me kërkesat e tyre. Ndodhemi në fabrikën e ushqimit, e cila furnizon të gjithë sektorët e ndërmarrjes. Misri, i njohur si nga ushqimet më të pasura në kalori dhe nga më të ushqyeshmit, përbën bazën e recepturave që përgatiten këtu. Por natyrisht, nuk mjafton vetëm misri, i cili është i varfër në proteina.
zgjidhje e problemit të ushqimit të shpendve me rritje industriale, realizohet me anë të një bashkëveprimi të ngushtë të zootekniz me shkencët e tjera si fiziologia, kimia, biokimia e tjerë. Si pas moshave apo destinacionit për mish apo për vez, zogjtë e pulat kanë recepturat posaçme ushqimi. Ato përgatiten në këtë fabrik të automatizuar me kapacitet mbi 100.000 kuintal në vit. Çdo lloj ushqimi, para dhe pas përpunimit, i nënshtrohet kontrollit laboratorik për të përcaktuar lëndët e huaja dhe përbërësit e ti kimik si pas normave e kritereve shkencore. I gjithë procesi i përpunimit, transportimit dhe shpërndarjes ushqimit është i automatizuar dhe i mekanizuar. Punëtorët pothuajse në të gjithë sektorët vetëm drejtojnë, kontrollojnë. Nga depot, fabrika e përpunimit, në lokale dhe deri në sqepin e pulës, ushqimi kalon nëpërmjet mekanizmave pa u prekur fare, me vlerë të plot, i pastër dhe pa firo. Ushqimet e përgatitura këtu janë me vlerat plota, ose si shquen të balancuara. Racioni ushqimor përbëhet veç misri të verdh edhe nga bersi soje, bersi lule dielit dekortikuara, miel ermik, hime, miel lionje vitaminoze, miel peshku, shtesa vitamino-minerale, kryp e tjerë. Ushqimi i shpendëve duhet përmbaj të gjitha substancat e nevojshme, që nga proteinat e deri tek mikroelementët dhe vitaminat, me një raport që matet deri miligram për ton ushqim. Shpendët i brit e shpërblen kujdesin ndaj tyre me prodhimtari të lartë veze dhe mishi. Pulët e prodhimit e vezve mba në bateri trekatëshe, ku operacionet e proceset e punës janë të mekanizuar deri në automatizim të plot. Ky sistem është me leverdit madhe në krahasim me sistemin e rritjes në tokë, në të cilin për të njëti numër krerësh përdoren 2-3 herë më shumë tokë, si përfaqe strehimi dhe fuqi punëtore. Sistemi me bateri kërkon që të krijohen kushte rigorozisht të përcaktuara jetese, sepse shpendët janë mjaft delikat dhe të ndjeshëm. Kështu për shembull, që gjithçka të shkojë mirë, temperatura në lokal duhet qëndroj 16-18 gradë Celsius. Në qovë se rritet, ta zëmë bi 37 gradë, pula do të hanin 58% më pak ushqim, do të pinin 37% më shumë ujë dhe do të ullin pjellorin e vezve 58%. Të tila pasoja, do të cilë të lëkundje e parametrave normal të lakështirës, ajrimit, ndryqimit e tjerë. Pulat mban pjellori dherin moshën 18 muajshe, më pas bie rendimenti i vezëve. Pas kësaj kohe, bëhet zëvendësimi me pula të reja, si pas një cikli të vazhdueshëm që realizohet në mënyrë të pandërprerë. Për të siguruar kushtet normale zoje higjienike nga lokalet e pulave, hiqen çdo ditë në mënyrë të mekanizuar 200 kuintal ple, i cili shfrizohet nga ekonomitë bujqësore të rrethit në tokat e perimeve dhe të dritrave.
Kjo pra është një industri e vërtet me prodhim të madh, të përditshëm e të pandërprerë gjatë gjithë vitit, pavarësisht nga kushtet natyrore dhe ndryshimet stinore. Veza është një produkt me vlerat larta biologike. Me gjithë për masat e vogla, ajo ka një koncentrim të madh substancash ushqyese shumë të vlefshme për njeriun. 2 kokra vez janë baras me 165 gram biftek, ose 175 gram tru baktie, ose 435 gram qumësht. Çdo vit këtu mirën nga çdo pul, mbi 200 vez, gati 3 herë më shumë nga pulat e zakonshme dhe me një kosto 2-3 herë më të ulët. Mbi 23 milion vez në vit prodhohen në këtë ndërmarje. Por veza, në të njëjtën kohë, kërkon një trajtim të kujdesshëm gjatë manipulimit. Për këtë arsye punëtorët dhe specialistët e ndërmarjes gjatë seleksionimit, ruajtjes dhe ambalazhimit të vezëve për treg respektojnë me rigorozitet rregullat higjieno-sanitare. Duke shmuar vlerat ushqyese të vezës dhe mishit pulës, tek ne janë marrë masa për zhvillimin më tejshëm të industrisë së prodhimit të tyre. Për këtë, na tregon drejtori i ndërmarrjes, Ilija Pali. Rezultatet e arritura në ndërmarrjen tonë janë vetëm fillimi i një pune të madhe që ka filluar të bëhet në tërë vendin për rritjen e prodhimit të mishit dhe të vezëve për të vënë në jetë vendimet historike të Kongresit të 7 të Partisë. Në ndërmarrjen tonë, ashtu si dhe në ndërmarrjet e tjera bujqësore, për këtë sektor po dalin në pa gjithnjë më tepër probleme të tilla, siç janë ai i gjenetikës, të ushqyerit racional të shpendëve, i mbashtrimit mbi baza shkencore të trufave dhe i komplekse të masave higjieno-sanitare për vendosjen e një karantine sa më të sigurt veterinare. Neve këto probleme po i zgjidhim me sukses. Krahas ndërmarrjes sonë, komplekse të tilla të pularisë po ngrihen veç qytetit Elbasanit, edhe në Vlorë, në Shkodër dhe në Kosh, dhe së shpejti do të filloj puna në rrethet e Gjirokastrës, të Kuksit dhe Beratit. Në këtë mënyrë, ne do të harrim që vendi jonë në fund të 5 vjeçarit të arriti prodhimin e vezëve nga 35% dhe në 37% dhe të mishit nga 40% në 41%.